Dashët të merret ky vendim, po. Katra. Katër herë në vjet, çdo 3 muaj. Bile kur kanë diçka urgjente edhe ma shpesh. Se një pra se e prit sa të dëgjosh zotrin, po mos mos u shqetëso, Cufaj po vazhdo. Jo, s'po shqetësohem Po, për po, vazhdo. kundrazi. Respekt. Dhe e, e, rastësisht ne kemi pas zgjedhje lokale në Republikën e Kosovës. Para kusht për heqjen e, z- e, e për lirimin e Kosovës nga masat ndëshkuese kanë qenë zgjedhjet lokale dhe implementimi i qeverisjes lokale. A mendoni që kanë qenë pa drejta? Nuk du të futem në atë debat. Po ti e din që kanë qenë pa drejta, Nuk për du ata të futem s'futesh në në atë debat. debat. Jo, Tek po hiqen, pa ndryshu gjendja atje po dihen vetë Shiko, ata kanë pranuar që është e pa e pa be- kanë qenë be- drejta. Po ka thënë ambasadori gjerman këto. Besoma, besoma, besoma që me Përgjigja mënyrën se si korrekte kishte me qenë nga Besoma ana që juaj, besoma që me mënyrën se si ju flisni, Mas mirë edhe të ata kishte me qenë votues, edhe zoti- ata votues racional të VV-s që janë, i irritoni. Besoma. Mhm, E di. Sepse domethënë mënyra se si ju Kush tha, na po tham edhe një herë, 100.000 Beso. votues ja hup në subjekt këtu. Be- besoma. Që to se kena po kurr. Besoma. Na kena fol me pa pak shifra jena rujt. Vesh më quni ambasador me thonë 100.000 Shala vota ja hup. 55 po thash. Prit pak ta dëgjojmë ambasadorin, urdhëro. Nëse qun racionalitet që ato zoti Cufaj, që 100.000 vota Po, po ja e, hupën dhe dhe qa- Shiko, Cuma nuk thotë çështje, jam- Dreno, Ti je ti je ai produkti, siç e thash edhe në fillim, i atyne domethënë hibrid. realiteteve hibride, Bravo. që ti vjen Veç ato, domethënë Që studio. a ke edhe nai, Po s'ka, po në, ku mund të ketë në Kosovë luftra hibride? Luftra hibride e Jam organiza... kërështor me lexu atë shkrimin e Frankfurter Allgemeine Zeitung sepse me gjos pas ka shkretu edhe atje. A pas na, Ja, domethënë ti, sinqerisht, sinqerisht, ti- nëse citoj ti shkrimin ke- edhe në në atje, si ish ambasador, Ti unë ke e kam e auto- lexu bashkë me kurreshtje dhe Ti ke citoj fje për autoritetin, fje, ti po. ke, pse para se ti isha unë ambasador, çka isha? E din ti çka isha unë para se ti isha ambasador zotni? E di prej se A e ke din ti që unë e prej kam se ka shkruar në qenë Frankfurt azilant. Allgemeine Zeitung që 20 e kusur vjet. Po, për dy, për dy, se Edhe ke ti qenë tash ti gazetar. mu don me ma on këtu primatin se unë kush jam edhe çka Nëse kam ti mu ma shkruar. ja primotin që ka këna unë hibrid, e ti vjen 100.000 vota e hup një subjekte politik këtu, pas një argument vetëm, Unë nuk- cili jena hibrid na? Unë nuk thash se je Cili hibrid. jena hibrid? Veç Unë ka thash, zënë ti. unë thash ti je pjesë e E ti formacioneve cilit të formacion je? Kush të ka pru ti këtu? Unë e di sakt. Sakt të di kush të ka pru. Se kush e ka pru? Unë e kam pru këtu. Ti e ke pru, po e di kush e ka delegu këtu. Shyqy. Po po sakt. Wow. Që futja kot pa lidhje. Ja, ai pja fut kët, pak që po çun hibrid. A unë e di sakt çfarë është roli i Futja kot këtij. pa lidhje. Ja, s'pja Wow. fut pa lidhje që ti sakt. Wow. Këto Ja, në gjë, nëse mund çun hibrid, ruju se Unë-